Një ngjarje tronditëse ka ndodhur tek spitali COVID-2 në Tiranë, mbrëmjen e së mërkurës. Një pacient 65 vjeçar nga Fushkruja me COVID-19 është hedhur nga kati 4 i spitalit të sanatoriumit duke I dhënë fund dietës. Kjo është ngjarja e dytë fatale së njëjtës natyrë në arkun kohor të rreth 3 javëve. Më 13 gusht, një 29 vjeçar I infektuar nga koronavirusi u hodh nga kati 3 I këtij spitali. Të pyetur për Adrianet, qytetarët nuk e fshehin shqetësimin dhe tronditjen për këto dy vetvrasje. Me këtë problem në COVID-19 dhe sidomos me këto ngjarje që kanë ndodhur mbrëmë edhe para ja 3 javë që janë detyruar njerëzit, me sa duhet psojnë një shok psikologjik dhe nuk e suportojnë dot. Është goxha problem, është goxha problem, tregon se diçka nuk shkon. Unë s'kam pasur në një rast, në beton në fise këshu, po me të dëgjuar kam që nuk I trajtojnë mirë. I shofin që janë drejt asaj rrugë dhe heqin dorë fare dhe mjekët dhe infermieret. Ne biles aty afër patëm një rast, një djalë I rinë që ose keni dëgju që u hodh. Dje u hodh një tjetër, një burrë. Qa është kjo që prek sistemi nervor edhe I shikojnë që asë I kapin me dorë, asë u thonjë sikur dhe një fjalë të ngrohtë që do bësh mirë ose mos u ashtu. Po I lejnë aty si qenë krevatë dhe kur të mbarojnë, të mbarojnë. Informacioni thonë kush hy nuk del ma, si sot populli, s'di gjë ma gjatë. Ndërkohë, për qytetarët, mjekësia falas është një premtim I pambajtur, pasi si të shprehen ata, kudo duhet të paguash. Po kështu, as spitalet private nuk shihen si një alternativë, si pasojë e çmimeve të larta, por shpesh edhe për shkak të mungesës së cilësisë, sinkron. Ndërkaq, Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet në lidhje me vetvrasjet e pacientëve me COVID-19 në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi, të ndodhura në datat 13 gusht dhe 2 shtator. Për mua si janat, një lojë në gjitha, të marome. Për ne që jemi pensionista, themi shtetëroret, po në shtetërore, qas po dëgjojmë në zemra ime? Qas po dëgjojmë? Qas po lexojmë në për telefona, me na, po dhe privatet ne si përballojmë dot me ato çmime të larta që kanë ato. Kujdesin e kështu. Në shtetin shtetërore ka dhe gjë mangësise. Normal që nuk mbulon gjithë nga që ka në shtetin privat apo sa që ndonë që shërbimi bëhet më shpejt, është ana financiare që nuk e përballojmë dot shtesat në siç është e nevojë, pensionistët e tjerë. Kështu që mendoj që duhet punuar goxha në mënyrë që njerëzit që thonë që janë të punojnë dhe janë të pasiguruar, duhet që të kontribuojnë në mënyrë që kur të thyhet mosha, si puna ime të që kam rreth mbi 1 vit që kam dalë pension, edhe nuk më vjen mirë që spitalet shtetërore nuk janë në kusht të goxha të përshtatshme. Asnjë nuk ka besim, shëndetësia është për to, vetëm lek dunë.